Doni që nëna juaj të jetojë gjatë, atëherë duhet të shpenzoni më shumë kohë me të. Studimi i kohëve të fundit ka treguar se pikërisht në këtë mënyrë ulen normat e vdekshmërisë tek të moshuarit. Nënat e gjyshet janë ndër njerëzit më të rëndësishëm në jetën tonë, por shpesh kalojmë shumë pak kohë me to dhe me keqardhje kuptojmë këtë vetëm kur është tepër vonë. Do duket absurde, por sekreti për të bërë ato të jetojnë më gjatë nuk është i neglizhojmë, por të kalojmë kohë të lirë me to. Këtë gjë e ka provuar një ulumtim nga Universiteti i Kalifornisë, sipas të cilit vetmia ka një ndikim të tmerrshëm në jetëgjatësinë e të moshuarve. Në veçanti u analizuan zakonet e përditshme të 1600 njerëzve në një moshë mesatare 71 vjeçare dhe rezultatet ishin të qarta. Me të njëjtën gjendje shëndetësore, nivelet e vdekshmërisë ishin më të larta tek njerëzit e vetmuar. 23% e të moshuarave që jetonin vetëm humbën jetën brenda 6 ditëve të fillimit të studimit, ndërsa nga ato që jetonin në praninë e personave të tjerë, ndiqën vetëm 14%. Ato kanë përvojë, e din kur ia vlen të luftosh dhe të zemërohesh. Nëna dhe gjyshet mund të jenë mikesha të shkëlqyera, ato sjellin vetëm gëzim, shpjegoi Barbara Moskovic, asistente në Massachusetts General Hospital. Prandaj është e qartë se eliksiri i jetëgjatësisë për njerëzit e moshuar është pikërisht shoqëria e fëmijëve të tyre. Ne duhet i ftojmë më shpesh gjyshërit dhe nënat në shtëpi dhe të krijojmë marrëdhënie të thella me ta, në mënyrë që ta gëzojmë praninë e tyre për një kohë të gjatë. Edhe nëse i përkisni brezave të ndryshëm, historitë e tyre mund të jenë të pabesueshme dhe përqafimet e tyre janë shumë të ngrohta.